Melinda Bregu dhe Astrid Patozi, dy prej zërave më të rëndësishëm të Partisë Demokratike, e kritik me kryetarin Lulzim Basha kanë reaguar në rrjetet sociale pas vendimit për t'i lënë jashtë parlamentit. Bregu, e cila hyri në PD dhe parlament, në të njëjtin moment me Lulzim Bashën si pjesë e Komitetit të Orientimit të Politikave, ka falendëruar të gjithë ata që kanë votuar Partinë Demokratike, duke kërkuar ndjesë që nuk bëri dot më shumë për partinë në këto 4 vite. Në postimin e saj në rrjetin social Facebook, Bregu ka komentuar listën e deputetëve si një listë që përfshin të gjithë ata që ishin pro bojkotit të zgjedhjeve. Jashtë listës së Lulzim Bashës dhe atyre që nuk lanë gjë pa bërë thënë, sepse e deshën PD-n jashtë zgjedhjeve. Jashtë grupimit që tha asnjë fjalë ose më saktë, than bëma e bën gjëma, për të justifikuar absurdin se PD jashtë zgjedhjeve kishte nisur ndërtimin e kantierit të Republikës së Re. Por Bregu ka sqaruar se do të mbetet pjesë e Partisë Demokratike. Gjithsesi, tashmë është mbyllur një tjetër kapitull jetës ime politike në Partinë Demokratike, për të nisur sigurisht një kapitull i ri, pa pikë dyshimi në PD dhe me PD-n e shqiptarëve demokratë të vërtet. Privilegj të jem jashtë bashkë me të gjithë ata që kërkuan dhe u përpoqën pa marr parasysh asnjë kosto, qoftë edhe këtë përjashtim, që PD të hynte në zgjedhje. Brenda janë ata që e donin PD-n jashtë. Ashtu si Bregu edhe Astrid Patozi 4 vite më parë mbështeti Sokol Oldashin në garën për kreun e Partisë Demokratike, jo pak herë ka kritikuar në forume zgjedhjet politike të Bashës. Për Patozin, çadra në bulevard u ngrit për t'i shpëtuar lëkurën Lulzim Bashës. Ju përshëndes me mirënjohje të gjithë ju, që ashtu si unë, besoni se për të pastruar qytetin duhet ta nisësh nga obori i shtëpisë tënde, dhe se nuk mund ketë as shtet dhe as Shqipëri më të mirë, nëse parti do të bunkerizohen dhe do të kthehen në kompani biznesesh të pista me një pronar të vetëm. Ne që e mendojmë kështu, jemi shumë më tepër se ajo Skot Gjobaxhinsh, që po përpiqen të mbajnë peng vendin për shkak të pengjeve të veta të parrëfyeshme dhe të keq kuptimit që kanë për politikën, shtetin, shoqërinë, por ndoshta edhe për vetë jetën në këtë botë, si vdektar që jemi. Unë jam më i motivuar se kur të ndjek bindjet e mia dhe vizionin tim për Republikën jo imaginare që meritojmë, dhe jam po kaq i sigurt se janë qamet shumë ata që mendojnë si unë. Si pas Patozit, lista e deputetëve është finalizimi një procesi degradimi e bjerje vlerash, dhe ëndrat e rilindjes së Edi Ramës janë e njëjta gjë me idenë Republikës së Re të Lulzim Bashës. Por edhe pse e njoh mirë këtë ligëtin, edhe pse nuk shpresoj që ky armbushim të funksionojë gjatë, nuk kam asnjë pendesë që luftova dhe bëra sa munda që të kishte një marrëveshje. Jo thjesht se nuk e pranoj revolucionin si koncept, por edhe se e njoh mirë teknologjinë e shtirjes politike që prodhon kauza të rreme. Dhe sot nuk jam fare i trishtuar që shoh se si idhëtarët e luftës ose lejfenët e partisë sime, që vetëm 10 ditë më parë ja kërreshin hënës, po të përmendje që një ditë do të shkonin në zgjedhje, tani po i lëpien paqes. Përveç Patozi dhe Bregut jashtë listave, mbetën figurat njohura të Partisë Demokratike si Josefina Topalli, Ritvan Bode, Gencë Ruli, Arben Imami.